Të revoltuar banor të lagjes 13 plaj janë mbledhur sot para banesave të tyre duke kërkuar zgjidhjen e menjëhershme të ujit të pishëm. Sa herë që vjen sezoni i verës, ata i zë paniku pasi dihet që do të ketë mungesë të elementit bazë për jetën, siç është uji i pishëm. Madje ata shqetësohen dhe ngrenë zërin, pasi edhe në ato pak minuta një herë në disa ditë që uji rrjedh në rubinetat e tyre, ai është i ndotur pasi është i përzier me ujërat e zeza. Nuk ka ujë pik ujë bla. Pik ujë s'ka, zvjen. Fare ujë, shikoni ku janë kanarët. Tubat e pusetave që kemi marrë, lajmi me ujë fekalesh. Kush udi vjen se ka dhënë fjalën me Jush Dako, kryetari bashkisë? Ka, duam ujë. Duam ujë. Mos premtoj premtimet kot boshe. Ka një lutëm kryetari bashkisë. Ashtu, se po lajmi me ujë fekalesh. Vim nga deti, po me ujë kryper, ujë kryper po lajmi. Ne kemi një muje sa si s'na vje pika ujët. Te jemi gjithmonë vetëm me puse, ujë oster, si do t'i presim në turistët e huj këtu? Qëfa t'u afrim turistave? Qa premtimi e bashkia, qa premtimi e qeveria? Unë esim i pikuju. Ju lutëm qeveris, bashkis, që t'i interesor për plazhin e Durrësit. Ujë edhe që vjen, për vjen shumë, shumë ndotur. Edhe për me e me konë punoj këtu me qera gji, kam ca dhoma i administroj, shumë, sa t'i futi mrena, sa të shojnë ujë nikin, nuk qënojnë atë. E është puna komplet, pasta edhe gjanat tjerën, ku përdalin ke plajji, jo shaldonë, ata ka që vinë pleq, ka njerë smorë që vinë dhënë të rinë në ranë, ta që kemi ku me netë, jo në ranë, jësëm. Kjo është pa pas të ti, pas shumë, shumë, nuk... E këtu sa që vinë zjedhë të vëjapen përmëtime, përmëtime kotë, nuk ma, nësi përmëtime. Me ujtën e pishëm nuk kemi problem, nuk lahemi dot, jo të pim, po do vdesim nga ujti. Të vi ujti, të gjitha janë drita ta ta këta, po bëhen, po uj, gjithë këj plash, që është mëj mirë në Shqipëri, e të mbede pa ujtë gjithë të palate. Problemi mëj madhë këtu ke neve që ndronë ke ujti. Të gjitha gjirat pastërti njërën tjetërën kanë vandor, a i la ujtin, neve jemi të ofenduar karshi turistave, dhe në thonë si e toni me këtë ujë. Të shifë që ujtin dje në mëgjesë, ti le meriteshe. Kam bërë gabim, s'kam mushur një bidon, po ku të shkosh, kush la hapë derën neve? Asi, ne mi e popull fatkeq. Shesin botet me ujë, s'ka qeveri. A i del aty fletë bumbe, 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 më në mbush mëndje neve. Të dalizojnë të kontroloj. Të kontroloj botet që shiten me ujë. Neve pikrish dje kemi bletur 36.000 lek botin me ujë. Qa mund të bëjmë neve tashi? Tashmë është bërë rutinë që me ardhin e sezonit të verës, periudhë për të cilën ky komunitet pret gjithë vitin që të punoj me pushues të ndryshëm që vinë, ujë i pishëm në të mungon.